Forca të shumta të policisë, Renea dhe ato të ndërhyrjes së shpejt vijojnë operacionin për kapjen e autorit që ekzekutoi paraditë dy vëllezërit Shkami në postrim të Shkodrës. Sipas policisë, Aleksandër Dushaj, 30 vjeç, mësohet se ka hyrë në një zonë të pyllëzuar dhe është i armatosur. Policia bëri identifikimin e tij gjatë orëve të pasdites, ndërkohë që i bën apel banorëve në zonat e thella, por edhe vetë efektivëve të saj të tregohen të kujdesshëm, pasi autori është i armatosur dhe mund të qëllojë në drejtim të policisë. Vrasja dy vëllezërve Skënder dhe Abdullah Shkami, përgatësisht 40 dhe 50 vjeç, u bë me breçëri automatiku në kohën kur dy vëllezërit po hynin në shtëpinë e tyre. Sipas policisë, ngjarja e rënd ka ndodhur pas një konflikti për motive të dobta. Policia bën me dije se vijon aksioni për kapjen e autorit dhe se në ndihmë të tyre kanë shkuar edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe Renea, të cilat kanë bërritur në mal me helikopterin e policisë. Sipas efektivëve, terreni është mjaft i vështirë dhe autori është vendosur në një zonë të pyllëzuar. Mësohet se dy vëllezërit kishin dalë për vizita të vitit të ri, pasi njëri prej tyre ishte kthyer nga Anglia ku ishte emigrant për të festuar pranë familjes festat e fundvitit. Rrugës për në shtëpi rreth orës 11:40 minuta ata janë qelluar në prit me breçëri automatiku nga 30-vjeçari Aleksandër Dushaj. Sipas dyshimeve, autori mund të ketë qenë në efektin e alkoolit në momentin që ka qelluar vëllezërit Shkami. Në një prononcim për Ora News, djali i xhaxhait të viktimave Enver Shkami thotë se ata nuk kishin konflikt me asnjëri dhe hedh poshtë refuzimin e krushqisë. Kur në gjumë më bërshirë automatikot, erdhë me gjithëm të dytë vdekoj do. Kam katër konflikt gjatë të rëditve? Asë një fa konflikum me asë një njëri. Ka një mu gjithë shatin, gjithë postripen, asë ka në familjët më të mija të postrips. Edhe të shkodë për tush. Ndërko, keni informacione për autorin? Ja, për autorin nuk vijon, është kemi një gjumë bërshirë automatikot dhe asë gjatë tjetër. Dysho që kam patur ndë një konflikt? Asë një konflikt me asë person nuk kanë pas. Asë një konflikt. Ashtë në familjet më të mirë të Shkodrës, për tush. Jo të postrimis, për gjithë Shkodrës. Ndërkohë është folur që në këto orë që mund të ketë që një konflikt për mosdhënien e vajzës. Ja. Kja është një rënë, se nuk është e vërtetë fa. Aspa. Policia Shkodrës po mbështet operacionin e forcave të ndërhyrjes së shpejtë atyre Renea për kapjen e autorit të kësaj ngjarje të rëndë.